Kampionet në fuqi të Shqipërisë në futbollin e femrave, ato të Vllaznisë, kanë arritur një tjetër fitore në kampionatin aktual. Vajzat Kuqeblu kanë mundur me rezultatin e thellë 6-1 ekipin e Kino Studios, një fitore që vjen ndaj njërës prej skuadrave që mendohet të jetë rivali i tyre, por paraqitja sot më në fush sigurisht që konfirmoi edhe një herë faktin se Vllaznia nuk do të ketë rivale as këtë kampionat. Pjesa e dytë e ndeshjes është mbyllur me rezultatin 2-0 në favor të ekipit Shkodran. Golat u shënuan nga Doçi dhe Lipa. Në pjesën e dytë ndërkohë do të shënonte Doçi edhe 3 gola të tjerë, ndërsa golin tjetër për vendasët e shënoi Franja. Sakaç golin e vetëm për Kino Studion e ka shënuar Lulaj pas ekzekutimit të bukur të një goditje dënimi. Përfundimisht 6-1 dhe Vllaznia Femra udhëheq renditjen e kampionatit me 6 pikë dhe me golavarazh 14-1 pas dy javave të para të kampionatit. Trajneri Nikolin Leka pas ndeshjes është shprehur i kënaqur me paraqitjen e ekipit të tij dhe njëkohësisht ka deklaruar se objektivi edhe për këtë sezon është fitimi i titullit kampion. Na jena përgatit për këtë kampionat, tihet që ekipi Vllaznisë është primar është titulli kampion, që do ta mbrojmë se s'bën atë titull. Vajzat ishte një ndeshje midis një ekipit që normalisht është pak a shumë për konkurent për Vllaznin, por vajzat u paraqitën shumë mirë në fushën e lojës dhe unë jam shumë i kënaqur nga paraqitja tyre, jo vetëm nga golet që u bënë, por edhe nga paraqitja si lojë. Absolutisht nuk do të ndryshojnë, thash edhe në fillim, primar për ne është titulli kampion që do ta mbrojmë se s'bën. Normalisht çdo ekip ka vlerat e veta në fushën e lojës, por Vllaznia tregoi vlerat e veta, siç e thashë më përpara, ne jemi të përgatitur. Jo për vetëm për këtë ndeshje, por për gjithë ndeshjet dhe ekipi u paraqit shumë mirë, jam shumë i kënaqur nga paraqitja e vajzave në fushën e lojës. Sakaç po në kuadrin e javës së dytë të kampionatit të futbollit të femrave, me fitore e kanë mbyllur këtë javë edhe dy ekipet e tjera shkodrane. Akademia Jaks ka fituar me shifra 13-0 ndaj Pogradecit, ndërsa Jubandanja ka fituar 11-0 ndaj Bilisht Sportit.